I riu që vrau, dy motrat e ti ka shokuar me deklaratën e ti në gjykatë. Mësohet se 19-vjeçari Danyal Hussein ka thënë se kreu krimin e rëndë pasi kishte bërë një ujdi me djallin që të fitonte lotarinë. Viktimat, biba Henry dhe Nicole Smallman, u gjetën të fshehura në shkure pra një vendi të njohur ku bëhet piknik, pasi profesonin ditëlindjen e biba në parkun Friend në Wembley. Hussein dyshohet se ka përdorur gjakun e tij për të nënshkruar një marrëveshje me një demon të quajtur Lucifu Grofokal. Ai ka ofruar djallit gjakun e tij për të fituar potencë seksuale dhe dashurinë e një vajze që kishte në shkollë.